Zëvendës kryeministri Pari Kosovës Besnik Mislimi ka thënë se qeveria e Kosovës nuk ka dhënë garanci që draftatuti i asociacionit të komunave me shumicë serbe nuk ka shkelje kushtetuese. Sipas tij, nëse draftatuti i asociacionit i përpiluar nga komuniteti ndërkombëtar nuk është në përputhje me kushtetutën, do duhet të ndryshohet. Ne kemi thënë se ky është drafti që na është thënë nga ndërkombëtarët dhe nuk është përpiluar nga ne. Ndërkombëtarët kanë thënë se nuk ka kompetencë ekzekutive dhe ne nuk jemi gjykatë kushtetuese. Rrjedhimisht ata kanë për detyrë të na reagojnë ka apo nuk ka. Në qoftë se ka, ata duhet të thonë se kjo duhet të ndryshohet, ka thënë Bislimi, teksa ka përshëndetur iniciativën e partive opozitare për të dërguar vërejtjet dhe sugjerimet për draftatutin. Ishte vet Bislimi, i cili në mjekullën e madhe që e kishte përcjellë procesin e dialogut në Bruxelles, e deri te arritja marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të raporteve ndërmjet Kosovës së Serbisë, kishte bërë të ditur se do të jepte dorëheqje nëse ekzekutivi pranon çfarëdo lloj asociacioni. Në momentin që qeveria e Kosovës ndryshon qendrim për asociacion dhe thotë që do të krijojë një asociacion qoftë edhe me kompetencë jo ekzekutive, atëherë unë nuk do të jem në dialog, kishte thënë Bislimi. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, ka shprehur simpatinë e tij ndaj serbëve që jetojnë në veri të Kosovës, duke shtuar se çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe është thelbësore për implementimin e marrëveshjes bazë. Sipas diplomatëve amerikanë, normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës së Serbisë nënkupton pranimin e dokumenteve në mënyrë të ndërsjellë, në njërin anë, e që në kufin të kthehen në diçka që ju bashkon dhe jo në diçka që ndan anën tjetër. Duke folur për çështjen e njëjës së ndërsjellë ndërmjet Kosovës së Serbisë, Hill ka thënë se kjo çështje aktualisht nuk është në tavolinë, dhe se tema kryesore mbi të cilën po negociohet është normalizimi i raportave ndërmjet dy vendeve. Sot njerëzit përdorin shpesh fjalën latine përpara fjalës njëjie, por le të qëndrojmë tek ajo që është e vërtetë, normalizimi i raporteve. Është një marrëdhënie që nuk karakterizohet nga tensione dhe probleme të përditshme, që gjithashtu përfshin disa elemente shumë të rëndësishëm që ndikojnë në jetën e njerëzve në veri të Kosovës, si çështja asociacioni, ka thënë ai për agjencinë e lajmeve Tanjung. I pyetur nëse Kosova se Serbisë i kërkohet të përshpejtojnë zbatimin e marrëveshjes për shkak të zgjedhjeve të vitit të ardhshëm në Bashkimin Evropian dhe SBA, Hill ka potencuar se është e vështirë të imagjinohet një situatë në të cilën do të kërkohet ngadalësimi i procesit. Profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Aidan Hir ka dhënë disa arsye që sipas tij janë të besueshme që rezultati i zgjedhjeve parlamentare të Serbisë më 17 dhjetor do të ketë implikime të thella për paqen në Evropë. Sipas tij, nëse serbët vendosin të zgjedhin partinë Aleksandar Vučić si fituese të këtyre zgjedhjeve, gjasat për konflikt rajonal do të rriten. Edhe pse disi e errët nga pushtimi rus i Ukrainës dhe së fundmi kriza në Gaza, tensionet në Ballkan janë rritur në ndjeshëm muajt e fundit, nëse serbët rizgjedhin partinë kryesore të qeverisë, gjasat për konflikt rajonal do të rriten, tha profesori. Sipas tij, Partia Progresive Serbe ka qenë në qeveri që nga viti 2012, e formuar në vitin 2008, SPP fillimisht u pasi një parti prointegruese në Bashkimin Evropian, që do ta çonte Serbinë drejt perëndimit, megjithatë ajo u bë gjithnjë më autoritare dhe Serbia sot konsiderohet gjerësisht si një shembull i kapjes së shtetit. Ky është vendi ku një numër i vogël aktorësh me ndikim në sektorin publik dhe privat kanë bashkëpunuar për të ndryshuar rregullat, për të sponsorizuar legjislacionin dhe për të kooptuar institucionet për të çuar përpara interesat e tyre të ngushta në kurrizje të interesit më të gjerë publik, theksoi Aidan Hir. Sipas tij, që nga viti 2012 qeveria e Serbisë ka nxitur tensionet rajonale në atë masa që shumë kanë frikë se viti 2024 mund të shohë një luftë për të rirë me Kosovën fqinje. Duke pasur parasysh të kaluarën e Vučićit dhe ato të shumë prej figurave kryesore të partisë së tij, kjo nuk do të ishte as pak një surprizë. Gjatë gjithë viteve 1990, Vučić mbështeti nacionalizmin agresiv serb. Vetëm disa ditë pas gjenocidit të Srebrenicës në Bosnjë në korrik të vitit 1995, ai deklaroi: "Vritni një serb dhe ne do të vrasim 100 musliman." Profesori amerikan kujton kohën ndërmjet viteve 98 dhe viteve 2000, kur Vučić ishte ministër i informacionit i presidentit jugoslav Slobodan Milošević, kohë gjatë së cilës shpërtheu lufta në Kosovë. Gjatë atij konflikti rreth 10.000 shqiptarë të Kosovës u vran dhe mbi 90% e popullsisë u zhvendos. Në vitin 2018, Vučić e përshkroi Miloševićin si lider i madh serb i cili padyshim kishte qëllime të mira, potencoi herë, sipas të cilit Vučić gjithashtu ka ngjallur ndjenja nacionaliste në mesin e serbëve që jetojnë jashtë Serbisë. Përpjekjet e tyre për të rivizatuar kufit e shteteve pasardhëse të Jugosllavisë përgjatë vijave demografike, për të krijuar atë që ata e quajnë botë serbe, pothuajse me siguri do të çonte në luftë në Bosnjë dhe Kosovë, deklaroi profesori amerikan duke kujtuar se Vučić ka mohuar se në Kosovë kanë ndodhur masakra të kryera nga serbët, ka kërcënuar trupat e NATO-s të vendosur atje dhe ka cilësuar kryeministin e Kosovës Albin Kurtin si një lum terrorist. Pas pushtimit të Ukrainës, kujton profesori, Serbia refuzoi të bashkohet sanksioneve perëndimore kundër Rusisë, sepse thot Vučić, serbët e duan Rusinë. Vendi vazhdon të mbajë marrëdhënie të ngushta me Moskën. Serbia është e rrethuar nga shtetet anëtare të BE-s dhe NATO-s dhe kështu është e ndjeshme ndaj sanksioneve perëndimore. Si e tillë një qëndrim i fuqishëm nga perëndimi ndoshta do ta detyronte Vučićin të ndryshonte kurs dhe të parandalonte ripërtëritjen e konfliktit. Megjithatë, nëse perëndimi ka unitet dhe do ta bëjë këtë, mbetet për të parë, potencoi profesori amerikan.
Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi në qeverinë Brnabić, Petar Petković, ka thënë se refuzimi kryetarëve të rrem të Albin Kurtit dhe kryetarëve të tyre të kuvendeve komunale për të pranuar kërkesat për shkarkim dhe qasje për formimin e komisioneve për largimin e tyre nga komunat në veri të Kosovës, tregon për atë që siç tha ai u paralajmërua që në fillim, se Albin Kurti nuk ka ndërmend të zvendësoj kryetarët e tij palishëm dhe të vazhdojë të shkel demokracinë dhe të drejta dhe popullit serb. Petković theksoi se nga momenti kur serbët e veriut kanë nisur iniciativën për shkarkim, Kurti po përdor të gjitha pengesat dhe marifetet e mundshme për të penguar dhe parandaluar një proces të tillë. Pasi siç ka thënë ai, Kurti dëshiron të vazhdojë me politikën e tij të terrorit dhe të dhunës institucionale kundër popullit serb. Petković gjithashtu rikujtoi se kanë kaluar gati 6 muaj që kur shtetet anëtare të Bashkimit Evropian i kërkuan pamëdyshje Kurtit që të deeskaloj situatën në veri të Kosovës dhe të ndërmarr hapa konkret për normalizimin e marrëdhënieve, si dhe të respektohet vullneti politik i shumicës së popullit serb. Profesori dhe analisti politik Binak Maxhara i po kërkon nga Bashkimi Evropian që të bëj publik draft statutin e asociacionit. Ai u shpreh se kjo është detyrë e Bashkimit Evropian dhe jo e Kosovës, prandaj kërkon dalje nga ajo që ai e quajti errësira. Qeveria Kosovës, Presidenca, por edhe Parlamenti i Kosovës e kanë detyrë imediate që posa të publikohet ky draft statut nga BE-ja, leti lënë të gjitha punët e shtëpisë anash e të merren me të në të gjitha nivelet deri në parlament me pozitë dhe opozitë të bëhen bashkë dhe debatojnë për këtë draft statut sepse nga kjo qethje dhe kreje e këtij draft statuti varet dhe ardhmja e Kosovës e në veçantë veriu i saj, deklaroi Maxharaj. A i shtoj se duhet rreth kësaj qështje të akordohen pozit dhe opozit, sepse kjo është interes kombëtar e jo të mundohen t'ja linfaj njëri tjetrit në stilin e Isa Mustafës, jo se bërë asociacionin për e bëri parameja Shim Thaqi. Komë parë që ndroj në Kosovë, pro-serbi ndërmjësuesi Slovak Miroslav Lajçak, i cili dhe pse e kishte në dosin e ti draftin që Unioni Europian po e mbana rreth shtëpije, në takim e opozitën ajo e përplasi draft statutin e tavolinë Ramush Haradinajt, Memlik Krasniqit dhe Lumir Abdigjikut, dhe këtu filloj pislëku. Kopilat opozitar nisën të dridhen, e kam parë dhe se kam parë, krejt si pas stilit e tyre prej mashtruesish, ordiner, pohor analisti i njohur, Maxhara i tha gjithashtu se nga mediat në Kosovë, or edhe më gjërë, ky draft statutu bombardua ashpër nga njohësit të politikës dhe Ballkanit, që merren vesh nga këto punë. Qështja parë është si në ranga qieli dhe pse erdhi pikërisht nga ata të cilët nuk duaj të vinte, aq më keq, a mos jemi një analfabet në këtu në Kosovë sa që nuk dim të mparojmë një draft statut, sa që presim të ne e bëjnë të tjere të cilët nuk po e bëjnë publik, por në mënyrën e tyre në tinzare e solën për mes nërmjësuesit, pro-serb Miroslav Lajçak. Në bas të gjitha këtyre marifeteve, mediat dhe portalet, analistet dhe opinionistët vërshuan me mendimet dhe qëndrimet e tyre, duke lavdëruar, apo dhe më shumë duke shark të draft statut, i cili nesër mund të shëndrohet në flak, potencoj analisti politik Binak Maxharaj. Ministrat e vendeve antare të Bashkimit Evropian kanë miratuar pakon e zgjerimit dhe konkluzionet ku në pjesën për Kosovën dhe Serbinë thuhet se detyrimet e dalën nga marrëveshja bazë do përfshihen në proceset evropiane të dy vendeve. Kjo nuk kupton që në rastin e Kosovës do të përditësohet agjenda për normalizim, ndërsa në rastin e Serbisë detyrimet do të përfshihen negociatat e antarësimit mes Brukselit e Beogradit. Ndër të tjera në konkluzionet e miratuara nga ana Këshillit të Ministrave, është kërkuar nga Kosova dhe Serbia që të zbatojnë të gjitha obligimet që dalin nga marrëveshjet e dialogut të lëcuara nga BE-ja, pa para kushte dhe pa vonesa, duke shprehur keqardhje se nga njëra palë nuk ka pasur gatishmëri deri më tani për zbatimin e gjitha marrëveshjeve nga e kaluara. Kërkojmë nga Kosova që në tërësi dhe pa vonesat e tjera t'i zbatojnë ato. Kjo përfshin dhe themelimin e asociacionit të komunave me shumë serbe. Këshilli e mirëpret gatishmërinë e Kosovës dhe Serbisë për të pranuar draftin e paraqitur nga lehtësuesi BE-s me kuptimin se punë mëtejshme duhet në bazë të tij. Thuhet në tekstin e miratuar, ku hapësirë e veçantë i është kushtuar dhe situatës së sigurisë në veri. Në këtë kontekst, Këshilli ka dënuar ashpër për sulmet e dhunshme të protestuesve serb të Kosovës, ndaj trupave të KFOR, ndaj organeve të rendit dhe medjave në proteste 29 maj të këtij viti. Nga Kosova dhe Serbia, kërkohet që të bëjnë përpjekje të qëndrueshme për të përshkazimin, të përmban nga veprimet e njashme dhe provokuese që mund të çojnë tensione dhe dhunë dhe të ndalojnë retorikën përçarëse. Këshilli gjithashtu ka rikujtuar se dështimin e depërshkatëzim
do të ketë pasoja duke konfirmuar gjithashtu gatishmërinë e BE-s për të vendosur masa shtesë ndaj Serbisë dhe Kosovës, nëse kjo është e nevojshme. Këto konkluzione do të konfirmohen edhe nga ana shefeve të shteteve dhe qeverisë së BE-s, të cilët do të takohen me 14 dhe 15 dhjetor. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić tha se pret presion gjithnjëherë më intensiv për Kosovën dhe Republika Srpska pas zgjedhjeve të vitit 2024 në Parlamentin Europian në maj apo qershor dhe më pas zgjedhjet më të rëndësishme në vitin e ardhshëm, ato amerikane. E gjithë bota po pret atë lojë, duke pritur me letra të ndara, edhe ne duhet të mbijetojmë politikisht dhe të përparojmë ekonomikisht. Tha Vučić dhe shtoi se për këtë në pushtet duhen njerëz me përvojë dhe të guximshëm. Ai vlerësoi gjithashtu se fushata për Parlamentin Europian tashmë ka filluar dhe se, siç tha ai, skifterët kundër Serbisë do të jenë edhe më të zhurmshëm, duke përmendur Viola von Kramon dhe Klemen Grolsch, të cilët do të udhëheqin misionin vëzhgues të Parlamentit Europian në zgjedhjet në Serbi më 17 dhjetor. Vučić vlerësoi gjithashtu progresin e ekonomisë serbe, teksa tha se FMN-ja parashikon një rritje prej 3.6% për vitin e ardhshëm.